из-за своих морозов, что вы не смотрим, а там, смотрят. Иди, Арма, пошли. Да. Ну, то не скажи, Денку, на тебе досы не есть, 3, 2, 10 лет. А, чай, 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 Ce ai fost în 6 mai, 10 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 Julián, no como nosotros. Tiene una para dos semanas, tu tío de. Thank you.
ku nuk le vetë. Se mund të gjithë mojë vratë të kanë anë dojë. Ato të kusinë. A, vatë. Entiendo que...
Po mirë, ai rreth i që thoni ju që do myllet, ku myllet e? Rreth e shkyt, po ne du kemi këtë brana, këtë rreth. E që që shkon rrethin? A, tu jemi. Bravo,
punë, malaga, punë. E tani do ngrihet kjo. Ngjeli shtrirë ti. Mam, bra. Po sa kilo? Ha? Po sa kilo? Çorogo, pufen. Po na jena na po. Allora. Ella è messa di camicia alla sinistra. Ah, hai dopo. Me la vlerë, la kupesë. Dhe jam dhe traje. 12 kilo atyre, file. Allo e në hapëm, në kujnë bërë. Ba të t'i gani, për qaj këndo? Në të ngratashtë, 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 në të ngratashtë,